tjera janë zinxhir. Ju keni ndëgjuar këto ditë për Butrintin. Në territorin Butrinti është një aferë multidimensionale e pa imagjinueshme. Në territorin e gjirit manastirit, ku ka një manastir kisha. Në vend që toka, trulli, territori, t'i rikthehet kishës, dhe manastiri është një, nuk është vetëm një institucion kulti, por është dhe një institucion shumë i çmuar kulturor, aty në territorin e manastirit po ndërtohet, po ndërton resortin turistik. Njeriu, miku i Edi Rams, natyrisht, ku vetë ai mund të jetë aksioner. Duke uzurpuar prona publike, ke pistilës, laguna e cila është zona Ramsar e mbrojtur nga e cilësuar si zonë e super mbrojtur, është dhënë për ndërtimin e 620 vilave, ku pa asnjë diskutim lanë parat Edi Rama dhe qeveritarët e tij. 620 vila në Kepën e Stilës. Mund të rrjeshtoj pse e të tjera, të cilat në tërësi lidhen me xhepin dhe vetëm xhepin.